Njoftoj se nuk do të ketë pyetje. Faleminderit e nderuara ndihmës sekretare Dr. Karen Donfried, të nderuar të pranishëm, përfaqësues të mediave, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Jam e nderuar që të mirëpres sot delegacionin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i udhëhequr nga ndihmës sekretarja e shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike, Dr. Karen Donfried, së bashku me General-Lejtnant Michael Howard, ambasadorin Adam Sterling, ndihmës zëvend sekretarin Gabriel Escobar dhe natyrisht edhe ambasadorin e Shteteve të Bashkuara në Kosovë, zotin Habinir. Të nderuar të pranishëm, sot Evropa është në një udhkryq historik dhe politik, dhe përderisa po flasim edhe po përcaktohet historia e kontinentit tonë. Janë bërë 61 ditë që nga fillimi i luftës së paprovokuar në Ukrainë. Republika e Kosovës jo vetëm që e ka mbështetur vazhdimisht popullin dhe pavarësinë e Ukrainës, por edhe kemi dëshmuar partneritetin e sinqert si dhe orientimin tonë të palëkundur strategjik me veprime konkrete, duke qëndruar gjithnjë fuqishëm kundër tiranisë. E njëjta gjë fatkeqësisht nuk mund të thuhet për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Natyrisht që ne sot gjithashtu diskutuam për urgjencën dhe nevojën për progres në procesin e dialogut, gjithnjë të përqendruar në njohjen reciproke. E ritheksova se Kosova është dhe vazhdon të jetë palë konstruktive në dialog, dhe se mbesim të përkushtuar ndaj këtij procesi, i cili në qendër e ka njohjen reciproke dhe nga i cili do të përfitojnë përfundimisht qytetarët tanë. Shfrytëzova gjithashtu rastin për të shprehur zhgënjimin ton për moszbatimin e marrëveshjeve të shumta të nënshkruara në Bruksel nga ana e Serbisë, duke përfshirë këtu edhe refuzimin e Serbisë për shpërbërjen e strukturave ilegale, të cilat vazhdojnë të friksojnë serbët e Kosovës dhe përbëjnë sfidë serioze të sigurisë dhe të sundimit të ligjit, e të cilat udhëhiqen nga individ të sanksionuar nga qeveria amerikane. Por të dashur qytetar, më lejoni të jam e qartë se as marrëdhënia jonë me aleatin tonë më të afërt, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e as marrëdhëniet tona me anëtarë të tjerë të komunitetit ndërkombëtar nuk do duhej të përcaktoheshin nga dialogu me Serbinë. Ne do të vazhdojmë të forcojmë bashkëpunimin dypalësh me partnerët tanë përderisa ky proces do të vazhdojë. Dhe siç ka deklaruar edhe presidenti Biden gjatë këtij viti që lan pas, Kosova ka treguar vazhdimisht leadership në skenën ndërkombëtare. Sot gjatë takimit fola edhe për nevojën për të intensifikuar tutje bashkëpunimin bilateral me SBA-t, me fokus të veçantë në fushën e ekonomisë, e mbi të gjitha në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë, duke marrë për bazë rrethanat aktuale. Prandaj, e vlerësoj lart edhe prezencën në takim të General-Lejtnant Michael Howard, zëvendës komandant i Komandës Evropiane të Shteteve të Bashkuara, nga i cili kemi marrë konfirmimin se aleatët tanë amerikanë do të vazhdojnë të jenë të përkushtuar për paqen dhe sigurinë në Ballkan dhe në mbar kontinentin tonë. Ne jemi në veçanti mirënjohës dhe të gëzuar për faktin që sot dëgjuam edhe një herë nga aleati ynë më i besueshëm e më përkrahës se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin fuqishëm rrugtimin tonë euroatlantik, përpjekjet tona për të konsoliduar më tutje demokracinë në vend, për të luftuar krimin e korrupsionin e për të punuar për sundimin e ligjit, si dhe mbështesin fuqishëm sovranitetin, shtetësinë dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës. Shfrytëzova po ashtu rastin të informoj Dr. Donfried për progresin e Republikës së Kosovës në përmbushjen e zotimeve të bëra në samitin për demokraci, si dhe për kushtimin tonë të palëkundur për forcimin e demokracisë dhe shtetësisë sonë, si dhe angazhimin tonë të gjithanshëm për të garantuar dhe promovuar të drejtat e pakicave etnike në përputhje me kushtetutën tonë. Shtetet e Bashkuara nuk kanë aleat më të madh se sa Kosovën në të gjithë rajonin dhe më gjerë. Ne kemi treguar angazhimin tonë proaktiv për të mbështetur SBA-t sipas mundësive tona, siç ishte rasti i pritjes së refugjatëve afgan, angazhimi për të pritur refugjat ukrainas, angazhimi ynë aktiv dhe konkret në ruajtjen e paqes, demokracisë dhe stabilitetit në rajon, apo edhe vendosja e sanksioneve ndaj Rusisë, plotësisht në përputhje me veprimet e aleatëve tanë. Ne edhe mund të jemi vend i vogël, por kam besim se duke punuar me partnerët tanë, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
ne mund të vazhdojmë të kemi një impakt të rëndësishëm në botë. Zonja Ndim Sekretare Donfried, ju falenderoj edhe një herë për vizitën në Republikën e Kosovës dhe ju dëshirojmë të gjitha të mira gjersa e vazhdoni këtë vizitë tuajën në gjithë Ballkanin perëndimor. Edhe një herë mirë se keni ardhur në Kosovë. Thank you so much, Madam President. It is wonderful to be in Pristina on my first visit as Assistant Secretary. I had the privilege of meeting your president in Washington, and it is such a delight to continue the conversation here in Kosovo. And I will say, you organized a beautiful day for me. As our flight was landing and I looked out the windows, I had the most stunning view of your beautiful country. So wonderful to be here with you. As all of you know, we recently lost one of the strongest U.S. advocates for Kosovo's independence and sovereignty, Madeleine Albright. Secretary Albright was deeply devoted to Kosovo and its future. She saw the promise of this young, vibrant country, a country committed to building resilient democratic institutions and growing an economy that delivers for its citizens. I want to acknowledge President Osmani's wonderful tribute to Secretary Albright, decrying a national day of mourning and for decreeing a national day of mourning and for traveling to Washington later today, I heard very early tomorrow morning, together with Prime Minister Kurti to honor her memory at the upcoming funeral in Washington. I will miss that funeral because I am spending the week here in the Western Balkans, but we agreed that Madeleine Albright will be smiling down because she does and did care so deeply about this part of the world. I'm here to assure you that Secretary Albright's commitment to Kosovo's future very much remains a priority of the United States. As you know, I'm here at a challenging time, a defining moment for Europe and the Western Balkans in particular. Russia's unprovoked, unjustified, and brutal war against Ukraine has demonstrated how important and urgent ongoing work is to ensure Kosovo and its neighbors continue reforms necessary for their democratic consolidation and for their integration into European and Euro-Atlantic institutions. Although hard-earned, we must not take peace and Kosovo's progress for granted. All of us must fight every day to deliver for our citizens. That means advancing efforts to ensure Kosovo takes its rightful place in European and Euro-Atlantic institutions, including through an agreement on normalized relations with Serbia centered on mutual recognition. It means improving good governance and rule of law for all Kosovan citizens, something I know President Osmani has been deeply engaged in with her initiatives as part of President Biden's Summit for Democracy. Thank you, Madam President, for your commitment to fight corruption, advance democracy, and promote human rights. Finally, it's clear to me that Kosovo's greatest resource is also something worth protecting: your young, innovative workforce. The United States will continue to work with you as you expand your economy, increase regional integration, and build a strengthened, diversified energy sector. Finally, I know that the Kremlin's brutal war against Ukraine has in many cases reopened old, dark memories from Kosovo's past experiences in the 1990s. The empathetic and humanitarian leadership Kosovo has demonstrated despite this reawakened trauma is remarkable. Time and time again, Kosovo has shown the world that when people are in need, its doors are open. We thank you for your early
and generous offer to temporarily host Afghans before their resettlement. So far, because of your generosity, almost 600 Afghans have departed Camp Leah at Bondsteel to start new lives in the United States. That's 600 lives beginning a new chapter because of Kosovo's hospitality and generosity. Similarly, I want to thank you for your generous offer to host Ukrainians seeking refuge, including Ukrainian journalists. I know that many in Kosovo are worried about Kosovo's security at this unsettling time. I want to assure you that the United States' commitment and that of our allies remains ironclad. KFOR, NATO's largest deployment, is the most visible manifestation of our continued commitment to Kosovo's security and stability. The United States is proud to call Kosovo our partner. Thank you so much. Të nderuar gazetarë, me kaq që përmbyllim këtë pjesë të deklarimeve. Faleminderit për pjesëmarrjen tuaj.